dhe e pa humbur kohë do të vijë me shenjën tjetër zodiakale që është akrepi. Karriera e akrepit. Planet do t'ju inkurajojnë në mënyrën se si ju do të vazhdoni në punën tuaj të përkushtuar, sepse kështu do të arrini përparimin tuaj në botën profesionale dhe në karrierën tuaj të merituar dhe të shumë të dëshiruar. Në fakt e prorë tashmë ka një mendim të mirë për ju dhe kjo ka ardhur si një rjedhoj që kolegët kanë patur atmosferë në të cilën ju do dalloheni veçanërisht nëse ka të bëjë në një punë analitike me buxhete ose parashikime për lëvizjen e tregut apo dhe për idet e marketingut. Thënë kjo është pak po e sigurt që në këtë periudhë do të keni një titull shumë, shumë të lartë në përgjithësi shumë të madh që jeni gati për ta provuar veten tuaj akoma më shumë. Për shenjën tuaj zodiakale gjithashtu është parashikuar dhe shëndeti, ku raskapitja, lodhja dhe humori jo i mirë janë një reagim i organizmit ndaj kujdesit pamjaftueshëm, si dhe shprehive të këqija. Hani më shumë perime apo dhe të freskëta të cilat do të ulin dozën e kafeinës në një qytetkoh dhe do të flini akoma më shumë gjumë duke patur një regjim më të shëndetshëm të relaksuar, Nërësa në dashurin e shenjës tuaj, zodia kale para shikimi për botën sentimentale, thuet nga sëllologët se shmang një konfliktet me personin tuaj të dashur, si dhe me antarët e tjerë të familjes dhe njerëzit e tjerë të afer të cilat mund të lindin për shkak të padurimin dhe prirjes tuaj për të i gjukuar ashpër, apo dhe për të reaguar tepër, me frikë zemërim, lëndim ose acarim. Pas një arsye konkrete dhe të qartë, me qënë do të ndijeni pa tjetër në fajnë nëse lëndoni personin të e të dashër, përbishën i të mosaj bëni më mirë fare. Në të njëtë në kohë kini më shumë kuptim dhe durim për veten të dhe vetën tuaj dhe nëse i një vetën përpishon të kuptoni më mirë vetën motive dhe reagime tuaja. Ndjenjat janë të forta dhe dërmuese gjatë kse periuta.